Kjo pronë prej pothuajse 5000 metra që është dhënë Carlo Bolinos për 1 euro prej qeverisë shqiptare, por nuk janë vetëm banorët që shprehen të zgënjur për këtë veprim, pasi për ta do të ishte më mirë ndërtimi i ambienteve të shërbimit. Lagje e re dhe obura pallate po asnjë objekt për kulturë apo për arsim. Lagja është shumë e madhe, me obo qendër shëndetësore se nuk shkojnë gjithë banorët ke Stenjishi, 75000 banor. Edhe lagje, mini bashki. Se u më shku me mor kemi në bashkia që ishë uzinë e meganike certifikat. Kurse ti do të vinë nga puni funës aviacionit, vitë mori certifikat. Mirë të ndëtojt një shkollë që do të vlejë gjithë komunitetit, se sa të shka një palatë që mund të zeri më shumë frymë këti të vendi. Tashmë janë edhe pronarët, familjet Lagami dhe Begeja që reagojnë kundër vendimit, edhe pse kanë të drejtën e parabljerjes, veprim që lindë me njojën e pronësisë, ata shprehen se më herët kishin vendosur t'ia kalonin pushtetit vendor me qëllim ndërtimin në një shkolle. Është pronë e cila është e kthyer pjesërisht nga komisioni i kthimit të pronave dhe është për të kompensuar pjesa tjetër nga kjo. Po duke qenë se brenda kësaj prone ishte një objekt i bashkisë dhe që mendohesh në atëherë që të kthehesh në një shkollë, atëherë ne pranuam marrëveshjen me bashkin në atë kohë që prona të vazhdonte të kthehesh dhe të bësh një gjimnaz. Metodën që po përdoret për marrjen e kësaj prone Xhimi Begeja e quan metodë fashiste. Si një qytetar, një italian, një intelektual, një njeri publik, e kuptoj, edhe të sillet në formë fashiste, domethënë. Kjo unë e quaj fashizëm intelektual. Jo vetëm metode pa bazuar në ligj, por Xhimi Begeja thekson se në çdo ligj dhe procedurë, familjet Lagame dhe Begeja duhet ishin të parët që duhet njoftoheshin nga shteti për të drejtën e parablerjes. Që është e drejtë e parablerjes është e pronarëve të trullit. Ne kemi një ekzem me ligj të drejtën e parablerjes. Edhe në qoftë se është një familje tjetër dhe të cilët nuk janë të interesuar për këtë punë, edhe komshi, por në qoftë se prona shërben për një qëllim, atëherë ne kemi të drejtë që ne ta marrim edhe pronën tjetër, pra shteti, pronën gjitur ku fije jeton. Por edhe pse sot objekti është prishur me vendim të Këshillit të Ministrave, trashëgimtari Xhimi Begeja premton që kjo çështje do të ndiqet jo vetëm dyerve të gjykatave. Ne si familje këtë çështje do ta ndjekim me drejtë Zotit, po edhe me ligjit të shtetit. Ai nuk do të përfitojë që sot drejtësia shqiptare është në kolaps dhe njerëzit nuk kanë ku ta gjejnë të drejtën. Për këtë pronë në fakt janë marrë dy vendimet e para në tetor të vitit të shkuar dhe më pas në shkurt të vitit 2020.